Por ju që se dini, peshkaqenët preferojnë të qëndrojnë larg delfinëve. Peshkaqenët mundohen të jetojnë në vende larg delfinëve dhe në momentin që i shikojnë, largohen menjëherë. Si është e mundur që grabiqar kaq të tmerrshëm sa peshkaqenët të jenë të friksuar nga delfinët miqësor? Delfinët janë gjitarë që jetojnë në grupe dhe janë mjaft inteligjentë. Tashmë dihet se delfinët nuk janë aq të keqin sa të japin përshtypjen. Në fakt, ata janë shumë miqësor me njerëzit. Diçka që nuk e dinin për delfinët është se ata e dinë mjaft mirë se si ta mbrojnë veten e tyre. Kur ata shikojnë ndonjë peshkaqen të rrezikshëm sado të madh, ata e sulmojnë si grup në të njëjtën kohë, duke mos i lënë peshkaqenit as edhe një shans mbijetese. Kjo është një nga arsyet kryesore se pse peshkaqenët mundohen të shmangin grupeve të delfinëve. Dhe nga mënyra e formimit të trupit, delfinët kanë disa avantazhe mbi peshkaqenët. Pjesa trekëndore që kanë në shpinë është një formë që i bën ata më elastik se peshkaqenët. Kombinimi i lëkurës së butë me skeletin e fortë i jep atyre një avantazh të madh. Mbishti i peshkaqenit është i ndërtuar vertikalisht, prandaj nuk i lejon ata të lëvizin mirë poshtë dhe lart, ndërsa tek delfinët është ndërtuar horizontalisht, gjë që i ndihmon të lëvizin me lehtësi në çdo drejtim. Në të shumtën e rasteve, delfinët qëndrojnë disa metra poshtë peshkaqenëve, dhe në momentin që ata hasin rrezikun, shkojnë me vrapësi për duke e goditur peshkaqenin në stomak nëpërmjet kokës së tyre. Gjithçka që peshkaqenët mundohet të bëjnë është të gjejnë ndonjë delfin jashtë grupit dhe ta sulmojnë, sepse nëse delfinët janë në grup, peshkaqenët kanë absolutisht zero shanse për të fituar. Një goditje e mirë me kokë nga delfini mjafton për të vrarë një peshkaqen. Peshkaqeni është grabitqar që lëvizi vetëm, prandaj nëse dhe ata do të lëvizni në grupe, mund të kishin një betejë të rregullt. Inteligjenca e delfinëve është vërtet e avancuar krahasuar me shumë kafshë të tjera. Shumë herë kemi parë dhe njerëz të shpëtuar nga delfinët. Kur një delfin është i vetëm dhe sulmi i parë nga një peshkaqen dështon, delfini menjëherë noton me shpejtësi më të madhe se peshkaqeni drejt grupit të tij, ku fusi në kurth peshkaqenin që i shkon nga prapa duke mos e ditur se ç'do t'i ndodhë. Shpejtësia e delfinëve konsiderohet të jetë më e madhe se shumë lloje të ndryshme peshkaqenësh. Megjithatë, është dhe një lloj tjetër delfini që frikson dhe peshkaqenin e bardhë, i cili cilësohet si një nga peshkaqenët më të frikshëm. Bëhet fjalë për orkan, ose siç njihet ndryshe balena vrasëse, por që në fakt është një delfin. Kur ky delfin nuk ka mjaftueshëm ushqim, del për gjuhët e peshkaqenësh duke i sulmuar dhe vrarë ata shumë thjesht. Ata përdorin bishtin e tyre të fuqishëm për të rrotulluar peshkaqenin me kokë poshtë, duke e lënë në një gjendje ku smundet të lëvizë, dhe menjëherë pas kësaj e godasin atë derisa e vrasin. Interesi i vetëm i këtyre balenave tek peshkaqenët është mëlçia e tyre. Ata i marrin mëlçin peshkaqenit dhe i ikin duke e hedhur pjesën tjetër të trupit. Një lajm vërtet i mirë është se dhe këto lloje delfinësh gjithashtu janë shumë miqësor me njerëzit. Nëse ju pëlqeu kjo video, ju lutem mos harroni të bëni subscribe dhe të ndizni ikonën e zilës, pasi do të na ndihmoni të jashtëzakonisht shumë për të sjellë sa më shumë video të bukura tek ju. Gjithçka që duhet të bëni është të shtypni butonin subscribe që gjendet poshtë videos dhe më pas të ndizni ikonën e zilës. Faleminderit për shikimin.